Spak ka dërguar për gjykim dosje në Aleksandr Lahos, i njohur si Rrumi i Shijakut dhe ish avokatin e shtetit Jërgen Kërçuku. Ata akuzohen për korupcion lidhur me tjetërsimin e pronave në gjirin e Lalzit. Si pas dosjes së prokurorve të Spak, Jërgen Kërçuku, i cili në vitin 2017 mbante detyre në avokatit e shtetit, ka marrë një shumë prej 900 mijë lekësh nga Aleksandr Laho. Parat ju dhanë që Kërçuku të mos merrte pjesë në procesin gjyqësor për abuzimet me rreth 45.000 metra katror në gjirin e Lalzit. Padia ishte dorëzuar nga Pal Sequni, i cili ankohej për vendimet e hipotekës së Durrësit për tjetërsimin e pronës dhe avokatura e shtetit si pal në këtë proces. Pas marrjes së parave të dhëna nga Laho, avokati i shtetit nuk ka apeluar vendimin duke e favorizuar tjetërsimin e tokës në zonën bregdetare. Prokuroria ka paraqitur si provë dy dosje të vitit 2017, në të cilat Aleksandr Laho i ka dhënë para avokatit me qëllim që ky i fundit të tërhiqej nga ankimimi i procesit gjyqësor. Gjatë hetimeve, avokati ka pranuar marrjen e rryshfetit, por ka thënë se ka qenë i kërcënuar për të marrë lekët dhe për të mos vijuar me procesin e ankimimit. Aleksandr Laho akuzohet për korrupsion aktiv të personave që ushtrojnë funksione publike, ndërsa avokati Kërçuku për korrupsion pasiv. Në njoftimin e SPAK thuhet se hetimet vijojnë për procedime të tjera penale që janë ndarë nga kjo dosje.